Kandidati i Partisë Demokratike Shqiptare për Komunën e Tetovës, Sadi Begjeti, mbrëm ka realizuar takime me qytetarët në shumë lagje të Tetovës. Fillimisht, Begjeti është ndalur në lagjet Qarshia Epërme, lagjen Bregu i Diellit dhe nëndegve të PDSH-s Vllaznimi dhe Gamgam. Ai po ashtu ka takuar edhe banorët e nëndegës së PDSH-s Qendër 1 dhe 2 në shkollën Migjeni. Ai me këtë rast theksoi se vullneti i qytetarëve për votë të lirë dhe demokratike ngadhnjen mbi trysnit, keqpërdorimet dhe format e tjera të presionit. Begjeti më pas është takuar edhe me banorët e vendbanimeve Poroj, Gjepqisht dhe Drenovec, ku ka qenë i pranishëm edhe lideri i PDSH-s Mendu Thaçi. Beteja vazhdon, duhet disa lëshime që i kemi patur bashkërisht i përmirsoj. Duhet pas parasysh se rezultatet nisën prej 0-0, është komplet një beteja re, disa njërës të cilët jo ju, po kanë mendu se kjo do tjetë shumë letë, ta shë kanë kuptu se është shumë shtirë, dhe është beteja shumë e randë mes interesit shqiptarë dhe interesit Macedonës, po kam bindjen e plotë se ne do të dalim të suksesh. Të gjitha manipulimet edhe keqpërdorimet për votuesit e lirë, që është pjesa më e shejtë e çdo qytetari, vetëm shkon dëm të tyre. Prandaj ju lutem edhe një herë që atë ditë të më jepni mbështetjen edhe të dilni në votime, edhe gjithë familjen ta nxjerrim, edhe ata që s'kan dalë edhe në kalume, ti bindni edhe njerëzit që të dalin të votojnë. Kandidati i Partisë Demokratike Shqiptare për Komunën e Tetovës, Sadi Begjeti, po ashtu sot ka vazhduar edhe me aktivitetet e tjera ku ka takuar edhe shumë vendbanime të Komunës Tetovës.